Pashtu, ditët e fundit e kemi raportuar edhe në edicionet tona informative që Ukraina ka arritur të sulmoj ushtrin ruse, por të kaloj kufirin të qëlloj deri brënda teritorit rus. Me çfarë armër? Se Zelenski ndjes, Putini flet vazhdimisht për vijat kuqe. Po, vetëm fillim të javës ne bëm një material për dronët liti, të cilët ishin drone të prodhimit Ukrainas dhe ishin me distancë deri 1000 km. Por Ukraina vazhdon të çuditësi me të vërtet, dhe çfarë ka bërë? Siç mund ta shikojmë edhe në video, një avion A-22, është një avion civil faktikisht, siç mund ta shikojmë, është avion që përdoren për turizëm, është kthyer në një dron kamikaz. Dhe ky është bombardimi që është bërë në qytetin e Tatarstan, është bombarduar një fabrike dronëve Shahed. Prodhimit Shahed e dim që është dron iranian, por Rusia ka marrë patentën dhe është duke prodhuar këto drone me emrin Geran 2. Këtë lloj dron kamikaz. Dhe ky është momenti kur avioni në fjalë është kthyer në një dron kamikaz. Janë hequr se diljet, ai mund të mbajë deri në 450 kg ngarkesë, mendohet se është bërë një përmirësim i motorit për të patur një distancë dhe një shpejtësi më të madhe, dhe ky është rasti kur këto dron kamikaz të përshtatur, do thoja, godasin në struktura të rëndësishme të ushtrisë ruse. Dakord. Zhvendosemi edhe tek një moment i fundit me ndërkombëtarët. A, çfarë është A-22? Ky është avioni në fjalë A-22, është avion turistik, por Ukraina e ka përshtatur me një dron kamikaz, ka bërë disa modifikime, ka rregulluar motorin, ka shtuar shpejtësin, fuqin motorike, gjithashtu gjithë pesha që supozohej se tishte për njerëzit, është bërë me eksploziv, duke bërë një armë me të vërtet shumë të rrezikshme.